Ekzekutim mafioz në Babic të Vlorës, 25-vjeçari që llohet me plumb në kokë brenda makinës së tij, ende mister motivet e krimit të rënd. Një polici forcave speciale Reneja arrestohet për trafik droge në Tiranë, drejton të një grup të shpërndarjes së kokainës dhe hashashet. Të tjera aksidente e përgjaki në rrugët, dy makina përplasin në bypassin e Fierit, ndërsa një automjet godet një person në biçikletë, katër të plagosur. Kosova dhe Maqedonia e Veriut konsiderohen nga Gjermania si vende me rrezik të lartë nga koronavirusi. Përshëndetje zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin orës 15 në televizionin kombëtar Vizion Plus. Një ekzekutim mafios ndodhi në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune në Babic të Vlorës. Një i ri 25-vjeçar është qelluar me plumb në kokë brenda makinës së tij nga persona ende të panjohur. Nuk dihen ende motivet e krimit të rënd, ndërkohë që policia mblodhi provat dhe dëshmitë e para mbi ngjarjen. Një 25-vjeçar është gjetur këtë të shtuni pa jetë në makinën e tij në aksin rrugor Vlorë-Babic. Trupi u zbulua rreth orës 7:35 minuta në një makinë tip Fiat Punto. Pas hetimeve të policisë u bë i mundur identifikimi dhe ai është Julian Bullari nga Tirana. Të dhënat paraprake flasin për një ekzekutim mafioz me armë zjarri nga autor ende të panjohur. Dyshohet se 25-vjeçari është qelluar 3 herë, një herë në kokë, 2 herë në trup, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Kanë qenë banorët e zonës ata të cilët kanë zbuluar trupin e pajet dhe më pas kanë njoftuar policinë. Vendi ku është gjetur trupi i viktimës është një rrugë e thellë dhe nuk ka shtëpi banimi në fshatin Babic, çka ngre dyshimet se i riu mund të jetë nxjerrë në prit. Deri më tani nuk ka të dhëna lidhur me motivin e vrasjes së tij, pasi policia po heton të kaluarën e 25-vjeçarit. Paraprakisht dyshohet për prishje të pazareve të drogës, por agjentët po mbledhin ende prova. Nga të dhënat e deri tanishme rezulton se makina ku gjet trupi i pajet është me targa të Tiranës dhe është në pronësi të një vajze nga kryeqyteti. Një efektiv i forcave speciale Reneja u arrestua nën akuzën e trafikut të drogës në Tiranë. Ai kishte krijuar një grup kriminal me 4 persona të tjerë për shitjen e kokainës, hashashit dhe lëndëve të tjera narkotike. Në banesat e tyre, policia sekuestroi drogë, armë dhe një sasi eurosh. Një operacion i policisë kryeqytetit ka bërë të mundur goditjen e një grupi që merrej me shpërndarjen e lëndëve të forta narkotike në Tiranë. Në pranga kanë rënë 5 persona të moshave nga 25 deri në 30 vjeç, mes të cilëve edhe një punonjës policie i forcave speciale Renea. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se efektivi i Reneas, Rael Luli, 27 vjeç, drejtonte grupin i cili shpërndante kokainë dhe hashash në disa zona të Tiranës, konkretisht tek parku i autobusëve, në kombinat, në zonën e Mistomames, në Yzberisht dhe në qytetin e Nxënësve. Policia zhvilloi kontrole në banesat e tyre, ndërsa janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth gjysmë kilogram kokainë, hashash, ekstazi, rreth 12.000 euro si edhe 3 pistoleta. Po ashtu u bllokua një automjet, dy bicikleta si edhe disa celular të cilët grupi i përdorte për organizimin dhe shpërndarjen e drogës tek klientët. Përplasja e dy makinave në bypassin e Fierit solli plagosjen e 3 pasagjerëve që u dërguan menjëherë në spitalin rajonal. Ndërkohë po në Fier, një 58-vjeçar u përplas nga një automjet duke marrë plagë të shumta. Katër qytetarë kanë mbetur plagosur sot në Fier brenda një ore si pasojë aksidenteve. Aksidenti i parë ka ndodhur në orën 8:45 minuta të mëngjesit në bypassin e Fierit, ku dy makina janë përplasur me njëra tjetrën duke dalë jashtë rrugës. Si pasojë, 3 pasagerë në të dy makinat kanë mbetur të plagosur e aktualisht po marrin ndihmën mjekësore në spitalin e qytetit. Aksidenti i dytë ka ndodhur një orë më vonë në fshatin Ferm. Në rrugën që lidh Fierin me Semani, një makinë ka përplasur një 58-vjeçar, i cili po udhëtonte me biçikletë. Si pasojë e përplasjes, drejtuesi i biçikletës ka mbetur i plagosur e është dërguar me urgjencë në spital. Aksidentet mbeten një prej fenomeneve më shqetësuese në Shqipëri, pavarësisht forcimit të ligjeve apo masave të policisë. Pak ditë më parë, Instituti i Statistikave publikoi të dhënat e aksidentëve për 6 muaj të parë të këtij viti, duke vënë në dukje se 102 qytetarë humbën jetën si pasojë e tyre.
Po sipas Instat, numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga të rinj të grup moshës 25 deri në 30 vjeç. E Tirana, Lezhë e Durrësi janë qytetet me numrin më të lartë të aksidenteve. 11 vatra zjarri janë sot ende aktive në të gjithë Shqipërinë. Situatë më problematike paraqitet në Fush Arrëz, pasi flakët janë afruar shtëpive në fshatin Armiraj. Në këtë zonë, përveç përpjekjeve për të shuar zjarrin nga ajri me ndihmën e helikopterit holandez, po luftojnë me flakët edhe forcat e armatosura, zjarfiksit e bashkisë dhe punojësit e shërbimit pyjor. Ndërkaq në mirëditë, vatra e zjarrit në drejtim të fshatit Hebe vazhdon të jetë aktive, por nuk ka rrezik për banesat. Aktualisht betejë me zjarret po vazhdon në qarkun Shkodër, Kukës, Dibër dhe Vlorë. Fundjava ka shtuar lëvizjet në pikat kufitare me shtetet fshinje, Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në orët e fundit, 11.500 qytetarë kanë lëvizur nëpërmjet pikës kufitare të Kapshticës, prej tyre 7.200 kanë hyrë nga Greqia në Shqipëri. Për të përballuar fluksin në rritje të ditëve të fundit, edhe pala greke, duke filluar nga bastitja e djeshme, ka shtuar numrin e sporteleve duke normalizuar situatën e lëvizjeve në të dy anët e kufirit. I lartë gjatë 48 orëve ka qenë edhe fluksi i lëvizjeve në pikën kufitare të Qafstanës. Zburimet thanë se në dy ditët e fundit nga kjo pikë kalimi kanë lëvizur 17.300 qytetarë. Prej tyre 10.200 kanë hyrë në Shqipëri, shumica për të kaluar pushimet në bregdetin tonë. Përhapja e variantit Delta në Ballkan po ndryshon edhe rregullat e lëvizjes së qytetarëve drejt rajonit të Evropës. Kosova dhe Maqedonia e Veriut tashmë konsiderohen nga Gjermania si vende me rrezik të lartë, e po ashtu edhe disa zona në Greqi. Gjermania ka zgjeruar listën e vendeve me rrezik veçanërisht të lartë për përhapjen e koronavirusit me Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërsa Greqia me rajonet e Kretës dhe Egjeu Jugor do të shënjohen me të kuqe nga kjo e martë. Sipas Ministrisë Gjermane të Punëve të Jashtme, udhëtarët nga këto vende, nëse nuk janë të vaksinuar ose të shëruar nga virusi, duhet të kalojnë 10 ditë në karantinë. Periudha e izolimit shkurtohet automatikisht në 5 ditë për fëmijët nën moshën 12 vjeçare dhe për të rriturit të cilët pas 5 ditësh dëshmojnë rezultatin negativ të testit COVID. Një ditë më parë, Maqedonia e Veriut ka regjistruar 24 viktima nga koronavirusi, një shifër rekord në 2 muajt e fundit. Në të gjithë vendin është kusht funksionimi i pasaportës shëndetësore, një masë e cila hyri në fuqi edhe në Kosovë të premten. Në një ceremoni të posaçme në Prishtinë, Shtetet e Bashkuara i dorëzuan Kosovës 35.100 doza të vaksinës Pfizer kundër COVID-19, pjesë e kontingentit prej 500.000 vaksinash që presidenti amerikan ka ndarë për Kosovën. Sekretari i shtetit Anthony Blinken në një postim në Twitter tha se dhurata përfaqëson vlerat e përbashkëta dhe Por teleshikues këtu kemi përfunduar me lajmet. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirëpafshim.